Kjo pyetje duhet me i bo veç një njeri, mashtrusit, Albin Kurtit. Për fat keq jemi tu e pagu çmimin që i kem besu një mashtrusi. Zoti Haradinaj, a pritet ndonjë send i ri sot apo njëjtë edhe sot? Kjo pyetje duhet me i bo veç një njeri, mashtrusit, Albin Kurtit. Për fat keq jemi tu e pagu çmimin që i kem besu një mashtrusi. Edhe për mu nuk ka befasi, ju e dini vlerësimin tim për te, por edhe kjo situatë duhet merr fund dikur. Pra, mashtrusi s'mundet në pa kufi me u tallë me një vend. Po, ju lutem, Nigo, kjo pyetje duhet me ju bo mashtrusit. Ka marrë shumicën e votave, po e man peng Kosovën, gjithë na tjerët jemi peng i tij, nuk bën me shku në pa kufi. Këto takime tjera, prallat, piv kafe ky me ata, janë veç hajgare, një njeri është duke mbajt peng Kosovën, e duke i bo të këqija, po vazhdon me i bo të këqija, unë s'jam i befasu, se unë e kam deklaru kush o ky njeri, po le të mushe mend një herë për gjithmonë, edhe ta kuptojmë çka na e gjon. Zoti Haradinaj, Po,